Një shqiptar i Kosovës Nga komuna e Suarekës, Fshati Budakov I quajtur Muhamet Salauka Sot ka ardhur nga Kosova ekstra Në fol show Në mes të zvitërës për të nafham Këthe uni Lene gurbetin E janë i të investojmë në vendlindje E janë i të bëjmë biznes në vendlindje E janë sepse ja vlen Të shi, në ndërkohë që Muhamedi sot vjen bën thirrje për, për të kthyer, për të bashkëpunuar me njëri tjetrin, për të ndërtuar në vendin ton, ku shë ditë autobus dhe aeroplana në të fluturu duke lëshu Kosovën. Eh, tani, qindra shqiptarë për largohen, një shqiptarë vjen nga thotë këtheuni, ta shofim ku është forca për të këthyër. Eftojmë me duartë rëkitje dhe Big Up, Mohamed Salauka! Mirë së erë dhe në Foqip Show. Mirë së gjitha. Muhamet, kënërsi që të kemi full shqipëshovë, mirë se erdhe prej dashurës tonë Kosov, në Kosovë, në Zvicër, që shmalej Kosovën? Mirë e la Shqipërinë. Sh a, po, që farë përgjigje! Halal, që, bravo, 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 halal i madhje, Muhamet. Si e? Mirë. Si ma le Shqipërinë? Mirë, Shqipërinë, edhe pse është një heshtje totale prej ikjeve masive. Qa do thot, të thotë heshtje totale? Ion t'u u largu gjithë mëne? pak e frikshme heshtja e fshatrave. Ikja e njerëzve nga fshatrat është pak e, e rëzikshme, është e sikletshme. Mm -hmm. Edhe ajo ja po mundon mu personalisht me siguri edhe juve. Mm -hmm. Unë e vinë nga Suareka, nga një qyteti kampionve, nga një fshat Budakov, eh, ku mardhë këtu me dëshiren që ne të investojmë në vendin tonë. Mm -hmm. Këto e, dituri, këto shkollim që e keni morë në Zvicër, mm -hmm. dvini edhe të një atje. Për hatër të dëshmorve, familjev dëshmorve, për hatër të invalidve, për hatër të luftave që janë bonë në Kosovë, në Shqipëri, për hatër të asaj pasurije që ne ka dhonë zoti, që i kem katër stint e vitit me një ditë, Mundesh me shku me prejkë borën edhe me shku në plajsh. Dhe me thonë, nuk i kanë gjithë këto mundësi. I kemë vetëm në shqiptarët. Mm -hmm. uh, unë jam të e bo një agrozon, një agroturizm, mm -hmm. ku mundët më investu shumë në, në, në atë zonë në Kosovë, në Shqipëri vetë dolin faktët, dolin uh, shifrat maramense që na importojmë sa në uh, gjona ushqimore për i verënëve të huja. Mm -hmm. Prej Greqies, prej Macedonies, prej Sërbies, prej Turqies, këto janë uh, që i marim madra, shumë pak marim prej, prej shqipëries. Edhe kjo më ka që me ardhë, me bisedu, me ju thonë shqiptarve që e janë investoni se ja dalim. A mund është me në tregu pak, se tim do të kjetu në Sloveni mas pari, edhe në Austri, edhe në Zvicër, a mund është me në tregu pak biografin ose pse edhe kur ki vendosë më këthyja për në Kosovë, edhe qëfar projekti ki realizu tani në Budakov? Uh, une në 2003-ën kam qenë në Sloveni, kam jetu një vjetë, kam marrë dhejnë në Itali, jam këthy në Kosovë, kam punu në Kosovë, Në 2014 leten, kemi ardhë si shumë shqiptarë në Zezën, në Zvicër, kemi bo disa letra, kum punu tri vite në Zvicër. Që shë jem... ki përjetu atë ko për ato që janë të menu tash medalja ashtë, a mund është me përshkru pak këtë eksperiencë në mërgim? Përjetimin e kum postë shumë të sikletëshem. Kur kum marrë këtë unë, kum me ndu që dhëtë vi dhëtë gjejtë dishka shumë të mirë, dhe realisht ka sanet mirë apo ka për Zvicëranët, jo për shqiptarët realiteti është humbja e familjes, humbja e, e, e shqiptarve, një asimilim i shqiptarve. Ata që janë lindë këtu, zare kanë më këthy atje, dhe ajo më ka vra ma shumë që unë këmë vendosë më këthy në Kosovë, këmë vendosë me investu në Kosovë, ndështë ta me, me shifra shumë të voglët pareve të mija, më kanë ndihmu shumë shëqëria, më kanë përkra shumë shëqëria, edhe këmë boni investim sa do pak të vogël që me pa, po, që mujna me, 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 me leviz di shka në vendin tonë. Uh, nuk e din, nështë mujnë mi qitë këto shifrat, në 2023 -në, sa kemi ardhe, sa kemi morë në mollra, dhe më thanë janë disa, disa mollra që i kemi morë që bohën në vendin tonë. Në realisht nuk mui me, me, me telefon, nuk mui me, me punu, mi punu teknologi, po disa mallra që na mui na mi ban, do thonë janë shifra Qështuim. shumë të rëzikshme. Mm -hmm. Do më thonë mundet mi ledzu edhe altini, me i po... Importet, e, importet. e pëmve dhe përime gjatë vitit 2023 në Kosovë. Domate 11.9 milion euro. Pra Import. Import. Patate, 6.3 milion euro. Mol, 5.6 milion euro. Qep, 4.8 milion euro. Rush, 3.4 milion euro. Darda, 2.1 milion euro. Kumbula, 728.000 euro. Qërshi, 200.000 euro. Hudra, 85.000 euro. Lullë shtry dhe 27.000 euro. Te tak, importuara. Këto janë jan ato që na përshemë mëj me investu, adhe mëj me investu shumë letë, edhe muj, kem fuqi punëtore për këto, mm -hmm. edhe nuk kom, vetëm këto mësë me i morë në nga vendet të tjera, dhe më thonë e rritëm GDP në vendit tonë. Tash, edhe këto për edhe, edhe teknologjin pëmorum, çka po natë? për morëm, qka për bojmë në atë? Për qka jem në Kosovë? Për qka i kem 450 km detë? Për qka kem atë tokë buqësore? Mm -hmm. Me punu vetë. Me, me punu vetë. <clears throat> Na i mi bon një shtetë socialë. Ne imi bo një shtetë social. Mm -hmm. Ne jemi bon një shtetë që vetëm po kërkojmë ndihma, edhe vetëm me ndihma kemi metë. Na duhet me dalë nga vetë vetja, dohet me punu për vendin tonë. Na kemë dëshirë me ndryshu tjertë po jo vetën. Absolutisht. Kjo është problemi. Tash është shifra tjetër, e, dogona Kosovës, del edhe thët 1.6 miliard euro janë, e, janë hy prej dogonës të Kosovës. Kjo është e tjetra shkon është marë rëzikshme, 135 milion janë ardhë prej Turkijës. Dhe më thënë, 135 milion euro i ka morë Turkija. Si ka mundësi që së bashkëpunojnë me njëri tjetin, pra, me, me, me Shqipërinë, Kosovar, Shqipëria, e kanë potencialet dhe mundësit? Shumë potencialet i kanë, me, me, eh? po dy Shqiptarë nuk pëmujnë me bo bashkë. Nuk pëmujnë bashkë dy Shqiptarë? Nuk pëmujnë me bo bashkë. Ki firmë zvisrane 100 qënë vjeqare, krenohën, e marrin atë farë piramidën, e kanë piramidën të kryu në bizneset, fitimin, Shqiptarët nuk mujnë me vë bashkë. Po, si mas të e qa e e malë, dëshyën e malë për pos ekonomisë, për me u largu, dhe më në një, një njërë masive për i venit ton. a është vetëm ekonomia, apo është thjesht ajo e, vërtet ajo programimi demelizmi të njerëzve për me arrit pak manelt, me rrit venin e është uh, faktori kryesor së e. mendoj si që poplin tonë e kanë që përsh dy sene, luksi madhë, uh -huh edhe të meqëm krejt. Okay. Edhe sure. këto e kanë e kanë bërë që na me mendu që krejt jam të meqëm, që krejt dim, krejt ja dalim, edhe nuk mujmë me bashk Kjo na ka na ka na ka qit neve me një nivel. Edhe tjetra është kemi dal prej komunizmit, kemi dal prej luftës, kemi dal me një me një me një pasuri të madhe që shumica shqiptarve shqiptarëve altin dhe ti me siguri duhet me majt men që me një anë kanë jetu lopë, me një anë kanë jetu njerëzit. Edhe që ta njerëzë sot hypin kërë 200 mjerë, ajo është, është një, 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 ndryshim shumë i madhë për neve. Edhe kjo në ka bo që në mos me ditë se njëves në ka orë dhëzorë, kur gjami bo krejtë këto lukëse që i kemë sotë krejt ne ne kemi marrë të gatshme, na kemi punuar dhe i kemi qenë në Kosovë. Asnjë nuk e kemi bë vet, domethënë krejt këto lukse që i kem sot, i kem prej Evropës. E na nuk nuk jem të dit tash me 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 atje ku duhet, çka duhet me investu. Është shumë interesant para para një muje janë konë 87 biznese turke në Kosovë. Mm <të> 87 biznese turke janë konë me investuar në Kosovë. E, ata po vinë prej Turqijës me investu në Kosovë, me maru fabrikë në Kosovë, me pru fuqin punëtore në Kosovë, se për ju bje mirë, se Kosova e ka një marveshje me Turkinë, që London e parë, pa të vëshë e shtinë mrena në Kosovë. Edhe Kosova e ka marveshjen me Europë, që me pru pa të vëshë në, në Gjermani. Turqë për ju bje mirë kjo, se po vinë, pe i binë investimet në Kosovë, pa të vëshë, London e parë, për prodhojnë Kosovë, ma dhejnë Kosova, për po vjen për të ashtetë në Evropë, ma dhejnë Kosova, për ndryshe parët i mërë Turku. Kjo është shumë e keqe. Kjo më më vjenë keqë që edhe ambasadat në shtetet e huja nuk janë të punu me Shqiptarët, po janë të punu për e, bizneset e tyre, e një ambasador që vjen në Zvicër, a i duhet me punu me gjitha bizneset që janë në Zvicër, që janë në Gjermani, që janë në vendet të tyre. Dhe më thënë, nuk janë të punu në këtë drejtim. Të kuptoj, Muhammed. Shikus dashur, Muhammedi është një shqiptar, si që thash më përpar nga Suareka, i cili ka lënë në Europën, ka lënë në Sloveni, në Zvicërën, dhe është këthyrë për gjithuar në Kosovë. Në Kosovë është biznesi ti mbrapa në background, në se regjia e vendos, e, ja, ja, pra, ku është investimi ti në Kosovë. Mohamed, pytja ime është, si e more guzimin, ndërkoshet gjithë shqiptarët po luftojnë medal për i vendet tona, mjerisht edhe fatkesisht, një nërta jemi edhe, edhe unë edhe gjithë shqiptarët që jemi, që jemi leviz, si e more guzimin ti për ta lënë në Europën me i standart komplet ndryshën nga vendet tona, për të këthyrë për ta investuar këtë biznes në Suarek, a mendove dy herë apo vetëm një herë dhe si po të hecen sot? Unë kam qenë edhe pjesë e luftës të fundit në Kosovë dhe e kam pa po guximin aty në që kanë guxuar me arpë e Evropës me vdek për vendin e tyre. Edhe jam jam mërzit me vetveten sa di lir. Sot me gjithë ato që i kem atje edhe nuk guxoj me investu. Sot nuk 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 ban mu dëshpëruar me këta investimet këthehen, edhe fitimi këthehet, edhe ajo më ka shtim mu që me ardhë, dhe më thënë, dikush ka ardhë prej Evropa, se ka lanat luksin e asaj kohë, ka ardhë, ka vdek për Kosovën, në sëtë së pëmujna me mojtë Kosovën e gatshme, të lirë. Një i hujë i patë i dini ju gardhichet, si janë gardhichet, i dini? Gardhich ka është. Po, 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 absolutisht, absolutisht. Vetëm gardhichet Kosova mi mjellë me lejthi, mm -hmm. e rritë gjithipi në vendit tyre vetëm ato gardhët ka i kenalan ka 2-3 metra, dëmë thënë vetëm ato mi, mi, mi mjellë lejti e rritë GDP në venit dëvetë. E na i kemi lan shumë toka djerina, une kam dëshirë që mërgjim tartë me pa me pozitivitet, jo me pa me hasmëri, jo me pa me inatë, se na i kemi inatin e keqë. A i kemi inatin? E kemi inatin, shumë të keqë. Nuk e di pëse në Shqiptartë nuk, nuk duhem nuk dojmë me pa po për momentin mirë një një tjetërin, pushjet edhe në politik, pushjet edhe në, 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 në opozitën. Personalisht, pushjet... a ke pas më bështetje në iniciativën të anë për të investuar? Personalisht, këm pas më bështetje shumë nga shumë shok për me investu, po jo në, në, bashkësi, friga e, e, e prishjes mardhonjeve. Politika si i pret emigrantët që vendosin më këtu e me investu në vend? Asë një zyre nuk është për informimin edhe për me i tregu se Këti mundësi me investu, për me i thyrë dhe me javë tregu regu këtë ven, javë bojna kushtet për me investu në këtë drejtem. A je bo pishman që i e në Kosovë e gjelonë në Zvisërën? Jo kur. Jo kur. Prap me pas mundësi marë në Zvisërë, nuk vinë në Zvisërë. Vi, vizit, i ki në Kosovë, i ki në Ventamin, atje një namirë. Këto jeni komunitet. Sa do të boheni, Zvisëranë sunë bohe. Qëfar gje investuar në, në, në fshatin të thamë? Këtu në këtë vend unë i kam 100 blet. 100 blet. 100 blet. Okej. Okay. E, tash tash i kumbo edhe bazenat për peshk. Mhm. Mm ë uh, Menoj me me bë edhe shtoll të love. Mhm. Mm -hmm. Menoj me bashkpunu me tjerë, jo vetëm vet. Mhm. Mm Ë -hmm. kam edhe një, diku një 300 pula. Mhm. Mm -hmm. Do më thënë, krejtë këto investime, unë e mendoj mi bo me bashkëpunim, me njerës cilët kanë nevojë. Me nevoj, aksioner. Me aksioner. Bravo. Me aksioner. Do më thënë, edhe me, me ju ofru 50% fitimit, do më thënë, pa problem. Edhe shpenzimit. Edhe shpenzimit, do më thënë, mërana shpenzime me hi, për arsye se uh, asë njëherë, uh, asë kush vetë së mundët me adalë. Do më thënë, edhe, edhe, edhe shtetët kanë nevojë për njëna tjetërën, edhe nasë si shqiptarë kemë nevoj për njëni tjetërin, mu më kanë nga mërgata, për shumë dhe keni aty flamurin e Gjermanijës edhe të Zvistrës, ku mërgata në Gjermanijë dhe në Zvistrëm kanë një shumë, kanë përkrosom. mm shumë, për këtë ide, po asë njëherë s'kanë guzu me bëni një bashkëpunim, përshka këtë kësojna që na jem pak, e, kem trazu një një tjetëri në disa raste edhe kjo na ka për, për e vujmë hala. <laughs> Absolutisht. <laughs> shumë interesant, Muhammed. Um, Tashi, e, qëfar bënë ti me, me bletet, me mjaltin, Qëpar bënë me vezët, me pulat, uh, bënë të rëkti, pra i... Une, une nuk kam uh, mjalt me ushit njerëzve sa ka kërkesa. Sa ka kërkesa, pra ka... A, pra ne ti kërkon edhe bashkëpunëtorë, aksionerë, që ta me ta... fërcu të regun. Edhe... Me, me fërcu të regun. Une no. nuk kam mundësi me shit vezës sa ka kërkesa, se nuk kam mundësi edhe me investu. Të më thënë, pa problem është investimin në, në, në bujëtsi është i këthyshëm edhe shumë i mirë. Po të ne që po ikin Shqiptarët e po elëshojnë, kush i blejnë, o Mohamed? Uh, qytetet, Apo të këthejnë prapë? Qytetet... Unë besoj që të këthejnë prapë, se tre muje kanë limitin. Kjo nuk është të rëzikshme kjo e, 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 e ikjes tashë që vinë për tre muje dhe këthejnë. E rëzikshme është ata që kanë uh, uh, banim, që kanë qëndrim në, në, në Zvicër, që kanë qëndrim në Gjermani, ata nuk këthejnë, se për këta që janë me me këto viza kthehen. Kthehen. Zështem. Kthehen. Unë nuk dëshiroj që vendin ton me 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 ardh turq, me ardh bangladesh, me ardh tjera raca. Se nëse vin tjera, rasa, tjera raca do t'i marrin shtëpiat e gatshme, do t'i marrin banesat e gatshme. Edhe liri gjen, edhe liri gjen edhe fal. E fshatrat nëse shkojnë me kët me kët dinamik do të do të shuhen. Ashtu ha? Kjo është e rëzikshme. Ata që kanë ardhë kanë medë vetëm pleqe dhe plaka atje. E, verës ose në fut vitit, ndoshta do shta dhe mërgjimtar të, do të thojnë babës edhe nanës, hajde edhe atje e presëm bashkë pushimin, nuk përdu më ardhë në Kosovë. Kjo është shumë e rëzikshme. Shumë e rëzikshme. Kjo është shumë rrezikshme. Çfarë mund të bëjmë Muhamet? Na mund të bëjmë, na mund të bëjmë thirrje politikës. Na mund të bëjmë thirrje shqiptarëve, të vëdësohen, edhe le ta kujtojnë që në luftën e fundit shumë gra kanë me të pa burra, shumë baba kanë me të pa fmi, shumë jetima janë me të. Edhe na javë kemi hub gjakin edhe javë kemi shlaj fit gjakin e tyne. Na po krenohëm me Kosovën edhe me Shqiprinë, po duhet me ditë që dikush 25 vjetë ka me të pa bab, ka me të pa fmi, ka vujtë, sëtë hala ka njerët që nuk janë gjetë. Dhe me thonë, kjo është ajo që na duhet me ba për vendin tonë. duhet të kujtu ata edhe do të më mundu me bo fort. Edhe tjetra, na nuk jemi në Afrikë. Na nuk jemi një vend fukara, ku nuk mundet të, të na gjithë shka bohët. Na jemi Evropë. Na mujë më konë super fuqi në Balkanë. Vetëm na vynë një bashkem, një bashkëpunem, edhe mujë na më konë super fuqi në Balkanë. Këtë fjalim besoj që duhet me dvu një karik në parlament, me ova fillimi i shtetit, edhe shtetit me omonësu vërtet me adhanë këto që thuti, me dalë ata që e kanë pushtetin me, me ju tregu që ka mundësi me nejtë në venin tonë, ka mundësi me investu dhe ka mundësi me ndryshu gjëshka. Sëpse besoj që influenca është e vogël, edhe për këtë arsye me ndojnë që është ma mirë dikën tjetër. është shumë e keqë kjo po e, në debatët televizive në Kosovë që bëhën për shamëll nëse folët për për u që nëse folët për një korupcion në dishka tjilë, nëse folet për vrasjet e fundit, nëse folet për islamin, nëse folet për katolik, nëse folet dishka që dhez debat në Kosovë, ka klikime shumë, ban bum. Kur flitë nëse... për gjëra sociale dhe për për gjëra sociale ekonomike, kur folet diçka për ekonomin, domethënë edhe shikueshmëria i bën. <laughs> shikueshmëria i bën. Shumë e vërtetë. E kjo është kjo është shumë e dëmshme. Edhe edhe mua nuk më i pat mundësia me dal me fol. Unë i kam 4 vjetë që si investoj këtu, asë një herë, asë një njëri për i qeverijës nuk ka orë në, në, në vendin ku, ku investoj, asë për i komunës, së arekës. Asë për i komunës? Asë për i komunës. Ku shkojnë? Shkojnë të një njëri që mirët me ndërtimet të larta. Shkojnë të një njëri që ka biznes, që, që mundët me më, më, më me i dhonë në dishka. Që ka përqindje. Që ka një përqindje atë. <laughs> <laughs> A me ndonë që politikanë punësohen ose marrin votat ose luftojnë me hynë politikë vëdëm për rogën? Jo. Jo? Jo. Se? Kur? Për Sydel? biznesin. Sydel. Së mërë sudel? Ska shanta. Mi një mjë euro e kanë krejt, një mjë euro, dy euro e kanë e rogët, qysh? Roga, rogën, për shemë një, një mjështërin ndërtim të rogën në Kosovë e ka pas deri 1.000 euro. Një politikan, ose një nën punës në komunë, dikun, e ka pas rogën 300 euro. Me i këqyrë pasurin që e ka bo ai me ndërtim të ri, edhe politikoni me 300 euro, do të kërkun nuk bën bian... Po e ka shparit rogën e. E ka shparit, po ai ka shparit rogën. Ai e ka. Çka ju kishë thën? Am kolle, po e ka shparit rogën. <të> po <shparit. shparit. të> <Kishet> than... <të> ah, e ka shparit rogën. Am vite, am vite, më shumë. Çka ju kishë thën aty në që nuk kanë besim, domethënë kanë frikë për korrupsionit, e, e thoin fjalin mos pa shpunë me shqiptar, kanë pas provojat <të> këshia që kanë parë dhe dojnë me investu t'i kundë, po, po kanë frikë me investu në Kosovë për këto arshtë. Duhet me përvu. Duhet me përvu edhe duhet na ashtë qërë zotit sëtë kemi kë kemi marr shkollë boll për me shumë me më bën një marrveshje, një kontrat. Edhe me marrveshje, me kontrata duhet me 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 provu. Pa provu nuk mund na më bë bon, kur gjë. Krejt popujt që e kanë provuar dhe kanë hes para. na nuk duhet mu krenu me Zvicrën. Na nuk do të më krenu me Gjermanin. Na kemi ardhë me punu, kemi marë parët e tyne, po do të investimin me këtë atje ku do të. Si që bëjnë gjithë në si, mano. Si të bëjnë gjithë. Këta le të krenuon me shtetin e vetë, edhe ju kam lakmi. Po është e, e damshme që mërgjimtarët që kanë në ardhë dhe, dhe politikanët që kanë në ardhë... Mosë Ma në morë shembul dhe këta. Po, edhe, edhe që ka në nuk i kanë morë shembul e mirë. Ko plët politikan që kanë orë dhe kanë vizitu Zvicrën i kanë po regullat, ligjet dhe nuk e kanë praktikun venin e tyne. Ka plët mërgjimtar që e kanë po që qysh regullohet një ekonomi familjare. Nuk kanë fajë, o Mamet rogën e vogël. Rogën e vogël. Politikanë tanë s'kanë rogë, vla. Ja, ja, ja. Si mas në bazë rogës edhe punojnë. Në bazë rogës, po ashtë. E brata, nuk e asho. A kene politikanë preferum ti, Mamet, personalirë, se po më pelqenë, Musafir interesant në full show. A kene politikanë preferum që më ndon, ti si Muhammed që ka mundësi me nxjerr prej krizave valla me këtu investimin, prodhimin, në vendin tonë, me na kthy avash avash si këtu ti me na kthy dhe neve e... me investu me jetu dhe me ne në vendin tonë, në tokën ton siç jetojnë pjesa tjetër e Evropës. Edhe unë nuk nuk kam ndaj politikan të edhe nuk nuk kam nuk kam nevojë me pas një politikan të preferuar. Unë kam dëshirë edhe dëshira jam edhe thirrja jam është që shqiptarët mu vëdisuo edhe me kritikuo. Mos mutut pe kritikës mos më tut për i kritikës. A tutën shqiptarët me kritiku politikën e politike politike në Shumë tutën se hala është ajo friga e e mentalitetit të më hershëm teqin që nuk po të heqin pe punën, të heqin vajzën, të heqin djalën, të familjen Edhe edhe kjo është ajo që na duhet me kritiku. Ë uh, unë i shoh shumë shumë njerëz që janë të dhonë sot të vjen keq që po përmeni, po duhet më përmend te Halil Kastrati. Na nuk kem nevojë më për Halil Kastratin. Na nuk kem nevoj më për ndihma. Na kem nevojë për investime, për punësim. Na nuk kem nevojë sot me marrur spija më. Ma. Por realisht edhe ai punëdimon njerëzit e varfër. Punëdimon njerëzit e varfër po njerëzit e varfër nuk ka Kosova. Njëri i varfër ashtaj që është invalid, që është sakat. Nuk ka njëri i varfër ai që është i shnosh. Ai duhet të punojë. Janë shifrat të marramëndsen që janë të të në Kosovë. Ai ai u monju me dikush këtu pa punu. Jo, askush. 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 Neve na mojn. Kush na mojn? Na në mërgata. Na po jaf shfrytzojna pasurinë juaj. Po po jaf shfrytzojna për të keq. Është mbas e përmena Alilin. Ë ka çel ka sapnic në tonë, në Suarek. Kush? Halil Kastrati. Ka çel ajo është e jetima. Ë e jetima të balkonit, ajo që që shtirët Po, po... Po para kasapnicës u këndesht me pasë ljopt, u këndesht me shka me therë aty. Ma mirë u konë me investu një herë në... Në stavë? normal. Edhe tani me pasë kasapnicën. Ma nuk ban me, me shku na me Na do të më konë uh, investime konkrete, serioze. Do të më i bo thirë i e shtetit edhe jo, si mërgjimtarë. Jo me ardhë vetëm me votë më na i ndryshua tje vendin po duhet me ardh dhe ju me potencialin që e keni, me zgjuarsin që e keni, me ardh me, me, me participu për, për vendin tonë. A më që të kishin me më një mu shqiptartë, me më një ama. Ha e marash? Hmm. Me më një mu shqiptartë, unë ju kisha për i pari. Ke që mirë me shku që atje, mu shtërin me flenë cite doja, Ja më shku me punu, po thot. Më shku me punu, ja, më shku në Kosovë të... me punu, me rregullu vendin ton, me investu, me jetu, pak e pak, po të paktën shkallë shkallë bëhet bëhet mm -hmm. ekonomia, nuk bëhet me një hap. Hmm. Po e morë shkallë davash davash. Është shumë e rëndësishme se shqiptarët realisht mire ka momenti. Shqiptarët në përgjithësi në gjithë Evropën, edhe në gjithë botën janë shumë inteligjent. Ja për shembull Artemisa e arritur që punon në Universitetin e Bernit, kemi shumë mjek shqiptarë në Zvicër, kemi shumë biznesmen që vetëm të mirat e këtyre mi marë, mi fut në funksion, në Kosovë, në Shqiprinë, në vendet tona, e me vazhdu, nes kemi nevoj asë për... Plus imajji e ka ndryshu total. Këtu në njojnë si punëtor të fort. Absolutisht. Pun... Punojnë ma shumë se tjertë nacionalitetet, në na dojnë si punëtor, edhe ka ndryshu imajji shqiptarëve shumë. Absolutisht. Kërë fundi njerëz me talent, njerëz që dinë me punu, e dojnë punën, Më me të qëfar këshilë ke për e, një pjesë që po dalin për më së këthima? Edhe të ashtë i momentarisht, prej vizave flasemi. Unë njofë shumë që janë dalë dhe janë tu gjetë rrugë për, më për më së më Për më së më këthima, për vizit vetë më këthima, po, po, këshu, me që ndrukë të. Kjo nuk, nuk mundet... Tani, mos të apojmë gjithën fajnë faj e poblit, se fajnë është një gjo. Populli është i varfër, eh, Muhamet, nuk kanë mundësi. Me 300.000 lekë që thotë ti, me 200 me 200 eh, euro, me 300 euro në muaj. Është shumë e vështirë i dashur me jetu atje. ë po po sepse në spital me të usmur larg qoftë një fëmijë, s'ta prek kush me dorë, pa i dhënë në gjoh kështu, Allah shqiptar që. Me bleja në rritë të qmimet është, është shtrejtu u gjithë shka. është pak e vështirë. Pra realisht populli nuk ka faja se jërën këtë rast. Fajnë e ka gjithmonë shteti qeverit, edhe politikanë, por si mund të zgjidhet këmë abet? Dohet më zgjidh me kritika tona. Pa kritika tona, do më thonë, nuk mujna me zgjidh kur gjo. Në Zvicër e keni nuk ma mërmenja që është shkolla private ma e fort se shkolla shtetërore. Nuk ma mërmenja që është spitali privat ma e fort se spitali shtetëror. Do më thonë, në Kosovë e keni këtë fenomen. Nuk ma mërmenja që ka një shëqatë, si kur në Kosovë që janë me qindra shëqata që japin paketa nuk ka në Zvicër. Të më thënë, na këto du të mi hjek gjithë qysh. universitetet private kanë sukses më shumë se shtetrorit. Janë ordinancat private, kanë sukses edhe kanë maqineri matë forta se shtetërori. Dhe më thënë, na du të me bo me kritika. E kujtë është fajë pra në të rratë? Fajë është i joni që na shujmë para politikanve. Na nuk duhet me shujtë. Mm -hmm. Ti duhet me pas ftesë, duhet me thirrë ambasadorin e Kosovës që është në Zvicër, edhe më thon për për kët për vitin 2023 ku janë të arriturat që ke boin diçka për Kosovën. Duhet me thirrë edhe të Gjermanisë, si e emision që është Polship. Duhet me thirrë edhe ambasadorin e Gjermanisë dhe më thon cilat janë të arriturat, cilat investime i ke kthyn në Kosovë, çka ke bop për një vit. Pse më dhon parë na ambasadorëve? Pse më ju dhon? Pse janë këto? Për mesjell jetën e ftima, për mesjell pasaporta? Jo, vini i merë në Kosovë atje, direkt. E ke përvuti një, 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 një protest me shqiptarët, shka do të bëndë me juve verës për bileta? Sa do t'i pagu biletat? Keni përvu një protest? E kemi përvu një protest, në faktë në doli për hunsh. Edhe? Bileta për Kosovë më shtetë se për New York. Kërë është? Absolutisht. Kush, kush dët provo, do të më bëndë? E provoha, po nuk më bështetën, e... Muhammed, nuk më bështetën. Mm -hmm. Unë e provova, më fa 20.000 veta të bashkojë, më ndrova dhe placin e protestës. Plus ka pas kritika nda plus pre Plus ka pas kritika pëse e kam realizu këtë protestë, unë nuk pa të asiloj në rejtë, në rejtë se fakt gabimim që e bona, po fakti që u aksidentu një familje dhe humben një jetën gjithë familjarët, merë dhe ideja me bu një me utu njëzit me aeroplan, por mu gjyëtën merë dhe nga 20.000 që ishte planifiku me ardhe, dhe në 500 veta dhe dështim. Na duhet, ata, ata që menojnë ndryshe, që e tha dhe doktoresha me me mendu pozitiv. Ata që dojnë me mendu pozitiv, ata do të me isë për para. Ata që s'dojnë me mendu pozitiv, letesin mrapa. Ata që e dojnë Kosovën, letesin para. Ata që, që me ndojnë që do të me mendu, do të edhe mu bashku. Nëse i ki 3, 4, 5, edhe ata 5 ka 3, 4, edhe që shtu do të me, me ndryshu se nuk mujna ndryshe. Bukur Muhamet, i dashur, shumë falimdejt, si e ka emin biznesi jotë në Kosovë, të ja bojmë i reklamë me ardhë njërësit me të vizitu. Biletaria Budakova, shpresoj shumë shpejt, do të të baje dhe një ven ku do të ju mundëse njërësit me hongër ushqime tradicionale tradicionalet biletarisë Budakova. Bravo, të biletaria Budakova se shpejt i vjenë dhe restoranti Budakova biletaria të, ku do kemi mundësi edhe të shemi shqip në restorantin dhe vendin e emigrantit ish, emigrantit shqiptar që e lëshoj për Kosovën. Mesajë i ti i thotë më këthy, thotë, apë më këthy, apo jo? Më këthy. Më këthy. Gjithë qysh. Me lëshu. Me lëshu. Me djek, me i kalë, pasha përë të të shkyrë këjtë. Nuk jetojmë në Afrikë. Imaginet ashtë me pytë këtë rinijen të shë janë rritë të mduket. Qa me ndani, më këthy, a me, me, me nejtë? Më këthy. He? Më këthy? A <laughs> e ki për një me <laughs> <laughs> <Apropo. laughs> <Mukthy, suni? laughs> Më najt. Shi që këtë po thënë më najt vëlla, dy Ë kem kët problem te gjinia femërore edhe në Kosovë. Pse? Ato dhe... me dol. Gjinia femërore thonë ne aty. Unë jam po kthy. Me dol. Seriozisht, unë Dhe më thanë, me ndoj që nuk ka gjamat bukur e matë mërkullushme se me jetu në venin tanë. As njërë, as shpreje populore që ngur i ranë pëshën vetëm në venin në vetëll, e vetë edhe pikë. Sa vite e kitë e... është... Nuk kam shumë këtu, por tre vite që jetoj të aman oh. me letra, por që e mendoj kështu, vetëm sa oh. ti reguloj dhe gjana si kështu. të thënë, përvojnë për mërgim edhe ti e ki, tash në ashtë amunish me jo thanë të leshikuzve, si të mos atyune jo, që janë të u... Jo, nuk për oh. këthem që këthej, jo nise nuk jam këthy, por këtë dha mesajë e mja mm -hmm. fëtushem, edhe une e mbështes jam shumë dhe akord për gjithë shka që ke thanë. A, kemë një problem me gjininë femruar, 90% femnave në Kosovë nuk punoj në asë gjë So un kur shof në supermarkete vetëm femra shoh të punuar. Nuk janë të punu ato. Çfarë do bëj? Ato janë të shfrytzu. A janë a rog, eh? a do kjo është apo kjo është? Çish të shfrytzu se po 200 euro rrug nuk punohet. Ë? Ajo mund të nxjerrë dikun. Mund të ngrit me shkollë, me fakultetet edhe shkojnë e përfundojnë, domethënë. Ka dalë edhe Barcelona. Pse kafja ekspres dal më mirë në Kosovë sepse janë më universitet, gjithë kamariert edhe banakiert. Pra domethënë ka dalë si përse si fore. Fatkeqësisht dhe mirërisht, realisht un jam un jam me Më mirë më u këthu apo me qëndru këtu. Komentoni në rrjetët sociale tona, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, gjithandej. Më u këthu në vendindje, gurë i ronë për shumë vend vetë, apo me jetu në vend të huaj. Komentoni u ludëm të shofim statistiken si është më e madhe. Më u këthu apo me nejtë. Dhe e duam përgjigjen më argumente. Argument pëse me nejtë, argument pëse më u këthu. Mohamed, shumë falim dhe që ishen në Folqip Show. Respekt i tashur. Falemderit edhe për juve që ma keni dhonë mundësien me ardhe dhe me boni i ftes. Një thirje për shqiptartë edhe, edhe nëse nuk është shumë mirë, me u këthy. Uh, shumë falemderit i dashur, shumë falemderit do të ftoj për kur ta hapë shërës rantin. Për zëri, për shtetjën do ta akesh sa herë të kesh nevoj vla, jo t'i po se cili shqiptarë që merë guzim më u këthy në Kosovën me në linje, më shtetjën të une ka gjithmonë. Edhe unë ju mirë në presnë kës me o, në vendin e tij. Po pastaj më mësh më knoçi atje më me utranu. Po, me produkte bio. Një mesazh të lutem jepë për fundimtar. Një mesazh Muhamet Sarrova me të dhon mundësinë një mesazh i përshëndetës si fund. Kthehuni, mos lani shtëpiat e babës më afshfryzu Bangladeshi edhe tujt. Yeah! <laughs> oh, effort. Hey, you're lost. <laughs> Come on saj ma dhe e hey, yeah, Personashi më interesant që nga ka ardhë për vitin 2004 Atëher Dhe javën tjetër nga unë Muhammed i Elena Marashi Më puqë që kini e mjë Natër